Bashkimi i Partisë Demokratike ka të hapur çdo opsion. Ky është qëndrimi i Sali Berishës pa asnjë lloj diskriminimi përveç një rasti të veçantë që unë e kam bërë të qartë pse edhe atë duhet të sqaroj dhe kaq. Për sa i përket betejës që zhvillohet brenda Partisë Socialiste, është e qartë që është një betejë midis për jetë vdekje midis Erjon Velis dhe Edi Rams. Por si të shifni, gjithë tani këtë betejë e ka fituar dhe po e fiton Erjon Veliaj. Ne konsiderojmë ata si të keqen më të madhe të këtij vendi, por natyrisht në grindin e brendshëm rivalitetin dhe grindin e brendshëm midis tyre nuk ndërhyjmë.